Kjo është çunin ti, nusja çunë gjasë. O, përshëndetje, si je mirë? Mami, shiku që erdhe. Faleminderit. Sa të mirë mërbire ke gjetë nusën. Faleminderit. Keq që nëna ti. Keq që ma ke gjetë nusën si desha vet. Na, syri, ulli. Ha? Si nësi filxon. Keq që nëna. Kështë jam unë. Kështë jam bëjë nusën. E që lullë, dhurate, jam është duhet me unaza, Florin. Qa bëna, mirë, Na ka gjetë çunë nusën, yllë. A ti shërbej në mësës? Rëspejt, ha? Kuj kemi gotat? Kuj kemi gotat? Shële gojt! Shële! Mas, pa shëzën! Mama! Mama! A më në është ti më ljargu për shtu i të cina pak e? Po që shëshë me mirë kërë shpyrës. Qa dhe? Jo kërë shëshë. Prisni, prisni, prisni. O, shpyrë. Mjerë e birë i nanës. Ja që më ushin nusës parë se do të që e kam familje pa edukat. Keq që nëna dorës tata. Pajnderit shumë. Bo, po se e vlëkove. Kushkar, nëna s'ke shpia. E, ma që për në gjohë, së mirë natë. Ja, që si shërbim. Pajnderit shumë, më nosh. Mëse vrit meni. Shtarë të dinteshat. E, shko në zëjë, se qaja në zëjë. Pika nëna të kam do punë. Qaja me vrit. Qyrë në vetë këto gjojnë. Afro të fuza. Që kjo? Tu. Po së të nëzhe? Jo, jo. A pa një qikën, o? A pa një qikën, o? A pa një të fri? Po donusja prap jetin? Po është. Ashtu. Të qaja me vija, qatë? A pa një qikën, o? A po nëzhe? O e Marcela, që e pote? Po Marcela ke nëzhe. A po nëzhe? A është nëzhe. A pa një gjata, no? Më ka nëzhe kam të ftofte. Ja, me sësësh, aja është thjesht për bukurin. O, shukjem, ku jeve? Pse ju gënje menje? Që shi, që Që të këmë bënë grënë të apirë në këmë zemë. A këmë si, në zemë ka të këtë një. Ska mund se i vetëm vazhdo një ati besedë. A i këmë në vaj. Që në zetë? Po shkëllqej, no? Së vëri po ndru. Po folim të serëzisht, ani? Që shes, po kallan të. Mirë valaj. A po këni të thotë, në zemë. A po të të këtë një. Ta mën. Së nga orë dalë ku fejre që atje, ju morë këtë turiste për një këtë gjatë. A krybe? A përfëndoj? Pikojtjit ishtu. Mos kësh. E, ju jeni në një... Në një tarë që një që një... Gja, ja. Dhe pa. Ja, je budolla. Pikoj ti e kështë. U me atë më fetë dhe asë njëmi nuk ju qutë. Ja. Mos ma detyro gocën e shumë. Ma ma mirë të. Si që ta dhash ta marë prapë. Si që ta ka dhënë, dush me këti, ashtu. Pa, asë dhe një ka këtë të vogën. Që shia e mirë ti. Ona? Hajde ose hullu, hajde. Qishti derë me tjetërën, një takim e thirë tjetërën për takim. Për seriziteti është këtu, në ku është dashnia jote? Ku është... E, nuk hatë me dy lukë, ku është besnikria jote, ore? Ku më shko, në shpyrë? Ullu! Ashtu, bravo, bravo! Takim me ty, efton tjetërën për... Ashtu këtu, hajde, hajde, hajde! Ika me traktor, shumë o si lërë që të traktojnë. Ullu, ma hima qa. Qa është të bravo të ljumë, kështë duhet? E, po së se majtë e mirë bjerë. Nuk ditë të ambash, do përdoash me vërë. Se ke ndelë kur, më? Dy, jetë pas një, a këptar. Hajde të ashtë ullët e shokë të të i qojmë halët, hajde. Hajde të keqë vlaj. Salam aleikum, baba qi. Hajde ullët, hajde. Hi. Ore. A ko mund t'i mamon qikën? Qa qikën, ma t'i ma qikën, a t'u së ditë me vlerësu, ta shpë të qikën. Gjë qik mund është e, bërë më dhe si jo. E, qikar, qëse ti janë izë, kështu keme me ta një të mbeqarë. Po, valoj. Keme me të panuse. Do t'mi bë komplimente, vojës. Aja iko në toaletit, tjetërës hajte, hajte. U, bët qiftë ju, që? Po.